Përshëndetje. Tani do të demonstroj një punim timin që kam bërë në iPad. Kjo është një mësim online që secili nga nxënësit mund ta bëjë në shtëpi, në kompjuter apo në celular. Po presim pak se pas kemi një reklamë. Ja tani hapet programi. Unë këtë punim e kam punuar pak më përpara. Para sa e shkruva, kemi një krimin e një faqe web ku përdoret username dhe password. Kemi edhe krimin e dy butonave login dhe reset. E gjitha kjo është me një background, një foto që kam vendosur unë. Edhe në shkrim me doctype.getElement by user për të dhënë funksion. Më saktësisht le të shikojmë. Ja dhe ekzekutimi. Këtu mund të shkruajmë username-in dhe password-in, ja po marrë një username kod. Ja mora emrin tim, password-in. Ja shikojmë të vendos një password-in. Vendosa edhe një password, shikoni se si passwordi merr vlerën me ujin. Tani kemi login dhe reset, por që të jenë funksionale të dyja, duhet kryem një database gjëre gjatë. Faleminderit, kjo ishte ushtrimi për sot.